sidste vending kan alt dem, men hun er veldig rynig eller prosent. Fy mine videoer trenger alt dem. Bra, de er mye spørsmål som er ut Fortnite. Eller bra, da dere videoer på med sesongen eller Josh Thirst. Kjøk ikke de meg, men sånn at bare like et video, eller kjøk et video, de meg hjemme med skosen. Men sikkert like et video, eller kjøk en del info, kjøk et fars, eller bra, de meg skjøk en video, eller knasjen i meg et duo fitore. Kjøk ikke de meg skoen. Skås, jeg er gati for meg fitur kët loj. Dhe qke loj e zizi. Vec mu së to shumë largë me i e më të shka. U bo komandant. Komandant e përrecke. Oh, ho, ho. Në shkë kalli kalli. Grej. A tje bu i sho? Jo, jo. Sko tham për gjove që i sho la bëhet mirë. Abedin, ho, ho dhe për mu këtu. Abedin qyrë, veç, abedin qyrë. Nuk po du copyright, veç, nuk po du. Pas ka zhjo, pës dip se hina. Qatër pas ka qës, të që qyra për nëjsa. As shield, baba, sen as. Ja, ja, shield dhe më spret, avre, shumë i kanë rallu, ha. Koja, no, ha. Se vola, se e gjitha një. Që, valoj, edhe në me caj gjitha minit. Më spet, që ki big, më spet. U kërrit e për fak. Lje, se për për taj me për një për mini. Po që për ta bi? Ja, da. Ma, në bërë, dhe të vështë të lishë të majitë. Dhe deres. Retail jo veni ma easy ku i bëj materialat në qënë, me një herë. Po të braqa? Po të mbala braq. Braq. Këto të kjo kena te isho dhe. E, atë... Qa, përshë? Silent e skar, apëtën silent skar talu, mas i përbën video. Talu? A, e t'le ma. Dajt, bro, që veç a e dënë, allo, që se dënë s'ta leo më sonin? Po dhe, une, a tash, e du, a nuk e du, që shtash me? Se dënë, dhe. E du. Ma lushën mua e gore. Qa le rrë, duj, qala vel. Okej, dhët me gjithë që rezurë gjithka se s'kom shumë gullë të mirë. Kejt grej i kom goti. Nej, se qaj s'kar me Andrej, shpabish, apet. Se kur shtash pëtë, pore. A ki dhe kikto shok wave one? Ha jetë janë me shok wave edhe me red skullin. Lehaj. Pjarë gjaj plumat. Ma posh syt ma, ma se s'dom. U të lukë për pluma bro. Okej, kom gjithë si grappler, grappler sa vita. A ma e pjë. Nësë zbuhet në shampe, marrë! A të taktikal të kajtë? Që pa lehet të epi taktikal në kajtë? Në kajtë, në me lehet. Përëtë në shta gjë ishë në matë në sveshme. Qysh? Përgjë, ja, never mind. A për dhe me buqa në tre maju, o ti? Ja, për ndrimi e din që së që mëne. Ajë, da, ma bimi rapplejë dhe fort, dhëtë. Shujtë ta hit për ta fortin në dhëtë. Per pak, per pak, per pak. Ja, vla, mi pump. A kjo shkona përshina një shumë ti shmëtojna? Opa, që dhe gjitha një një silenca i skarë. Pa, dhe të kërë. Fred, Fred, më së kërë. E ki gjitha jo? Po t'i be. A t'vi? Që e erda. Në ka nërë në do këtë. Në me hi. Vishë shumë i dëpë që e skarë pasha alone, ha. Erdën, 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 erdën. Dilton, dilton, dilton. Këtë, duhet sen. Këtë, duhet sa. Të jenë, të jenë, të jenë, që shtu jenë? Të jenë, jenë, ka? Këtë, të jenë, këtë, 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 këtë. A ma qatë skarbën? Që në skarë, vlo? Në janë për një skarë, thë e tonë. Që që më thua, vlo, bi qëjtë... Po, skarë, sa të ma shpetë për burë? O, vlo, e tu mri!
Partner Allah yere. Cumak sen değil. 5 dilsen kavada regam. Okay. Yuma TSMG's. Cebre meri trote kod. Dale meskitan, dale meskitan. Hadi pa nisam para. Oo, skor ina ki odhish. Takum lut mrat jo dar. Ku od dar. A se ke mora? A, osh, o ti bobi sho shordana ven. Vota, e tu ni. Aki big shield, aminja, shka ki? O, mjene jem të mojt. Aha, se une kom një big shield, pëllo, pro. U mëre më moje. S'kom ven. A, nune moj big shield, zade këtë skorin në vlo, vala lët, ja ver. Vala njër ma lët, se ti. O, po pëqy, po pëqy, po pëqy. Që këta në malë, për dri pusht. Hate mëre që. E këllu? Hajde protonë me rekinën, më s'ta prishtë. Për jo, s'kino vojti me prishtë, me shprishtë, esh. Ti vesh me mytë me në shprishtë. Qërë, hajde këtë, të kika i. Për vële, ma menë që anë e. Për mirë për killin që ma falje. Shtonë që shprishtë. Qa të begon e ta shemanë. Shko atje në atë e kjo. Qërë e shkonë për e kikëtë, o krimat, që të mrena e kikëtë. Ku mrena, se në nuk shkohë? Që shkë mrena, të shkë shpia. Unë i hapë qërri lazë. Okej. O, s'pe shonë, nuk pe. O, bebi, sa ty e bebi reki. Sa shash ty s'pe shonë. Me t'kita dy kom. Okej, atë për i në rift. Këse në rift, këto. Opa. Ka e në qëta? Bravo, yes. Nice. O, që double pare lema se u fitullu ja. O. Stoj. Nice, GG, bro. Bravo. Që qyre pota që taktikal se tot porin kërse kësha një mështë në fatë. Qe medkit kishtu? Lema se të medkit, bro, edhe... Meni që të duhet të kish. Bë mari e diqë, no? Po, të veç materialën vyjnë... Asë njën stakë, më peqë. Ate marrë mërë që taktikal, hajë. Një unë i bënë spray, tjetëri i hemë qëtu, abë, abëdin. Apo. Unë vloa, dekën dhe veta, sot dekën. Si gjithë, si besodhët. Kësi a ki pilma TSMG's? Nishtë në 18 vynë, se kështu shkojnë spray. Gjume, veç 34 i kam. 30 me 46 i kam. Hej, ade bot përshuna që këne përpuna material, ade. Po, bro. Së kom ish materialën, ish. Okej. Hadi mos ndoj shumë vot. Dhe të bëjmë material njerë. Qe jo bro. Dhe që ka në dalja shtreti, kom duhet. Qush për po. Op, veç materialim të po. Njetë se për një zhonë. Hala, përgjitë në fakt në ifullin. Jo, s'moj bre, o, veç një shumë njerë. Po, veç t'i bëjtë material njerë. Ja, bëm e bëm material. Oh, më ka shash 3 qajon. Dere, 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 okej. Shtu ki bandis, bro.
Muuten myyti kansi Foxe. Ska mä tehdä olevat minua? Puhu, te vaan teistä asun tuli. Soi pote. Soi ki te? Ti soi ki te. Kam, katar sen stas. Nu bine, asta do-ti arzit. O, na, shield-a-s mai mult mai cei. Hai sa echipa. Tu ti garditi de sa ne. A shield-a-s sa mira. Tu ta garditi de sa ne, bro. A da vreau o bur? Ha, da, da, ca a punit sa-mi par rel. Hai da-te tu, iar. Iar la. Doua ce-mi pa juri de bur. E stash jo mirë shto, moj me luftu. Se e të luftua? Moj, po dhe me luftu, se ka material mirë shto. A i bojnë e të qenë mirë? Po, po të qenë, farmër e 500 i hum. Hada, po nisëm. Qa? Shkojmë! Hada, e po rrejti. Ok, hada në rrët, ndër jeshtë? Hada, e në tos të pëjna. Yes, shu, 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 ali ku përpër një base. Shtu, dhe shkjo e këmë qënë. A, po qënë e shumë poshtë. Ma dhe e ndëjtë dhe së të ishtë ma najkurë. Edhe bune material. Vishë mu më në zonë për në altë, në kanë. Je be se kina grapple dhe. Po, grapple polish. Qe se këse? Se pas kam po... Ja, kështë. Guta me full. Sa, full e pali dhe anë? Që t'i kështë do që që të nalë? Kua, të mishën? Be, së në vesh penishtë, se zdi kua. Ej, me fantozë më dikur. Kua të unë? Kutja? O, kua fantozë ma. E mi ka një? Nice. Reload, vë? Jo, në. A fantozë ma njerë normal? Njerë normal, a. A ti prish. A ka ona i mene? Po. O, e pina bibër. Triko, ha dare. No, shajta, ta të mojë një. Jo, të mojë me t'kjit. Mojë bre. Haj, mere, mere dhe shumë t'kjit, pra që në mojë mene. E marë që t'bo. O, shtash material, unë i kom 700, dikon. Nice. Grapple, e jash krej. Hade. E, dy ati kom në që në përnë materialet. Oho, po shkrej, gjumi dhe tulla. Ti dropa gjysë, split. Hale. Kështu që nga goti për lufte, o me fiturve nga goti, veç kus nga hojnë oti. Nice, rima. Opa, nga pek që? Veç më shrapu, më shrapu. Kusë në kemë perfekta. Këtu luftu vot? Ma të jeni dhe në të gandë. Qa kini me pilotit? Lutit? Dall, barrel, pinajnë ti e dhe skar. Qërëke, qërëke, qërëke në? O, që këshar ropo budal, oj budal. Hajde, hajde, pinë qikë që të vëveshë për më nështë. O, po, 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 po. Ma ka drill një unë. A pëtëm vod me grapple më shku. Ish ka qi trap jo, zban. Ka qi trap. Hada, ish më së ngut, haqë e në rrëpë. Hada, pëjsim të nejës, Qa më ka po? Jo, vod, ka unë. Se ime ja? E ka në ground. Po, pas qi me mujt me hikta dujnë luft edhe tane ishë mjë në në. Pas kam, pas me. Hada, ish më së ngut. O, be shtik, sa po. O, pa qik fur dha. O, ka bojnë build fight, bro. A përdo me shku? A të uprishim, Hadi. Po, po, nga, nga. Jo, në kom nuk, e kom pak full damage ka marrë. O, Madride! Kjo push, vod, të anë njone. Kjo no skin, ja. Ga vasë ma Madride. Do, në van, ga. Qa, kjo.
fuck. Kina i ban torna i sen vot. Medkit vot, qiki medkit. Hade! Nima me bro! Far ljope, harro me ndërtu. U je bre. Hade, kajt posja. Pes. Oj, shola se my, please. Rui për tën, që t'u ofër shumë e gjithë të matë. Shuj. Okej. Me t'ket aki? Po. Edhe për mua, po. Po. Apina. Gjue, jo e veç gjue me t'kit, veç gjue me t'kit, kosh heal, drujo. O vod, këthej e ditën, o vod. Mo shëpre vod. Unë i sretë, ik. Okay. Ik. Ajë si dhe në zunata me për mosët, vish një. Po, grab watcher s'kam, bra. Valoj, dyve në shmë të në qaja. Jo, bre, për shfar. Qërë mirë? Qëraj! Kua? Për një skam. E ku më rrët minus 63 e shrat, vod. Dead. Bravo, man, that's nice. Shpej. Yeah, snipe is me, I'm 1 minute. I'm 1 minute, I'm more. Oh, boy! I'm going to go. Go. Come get fire from people. Nice. Then I ground. Donjan. Jum papadori me tjetë. Për masë kënjo! What the fuck? Bot. Chalk your arm! Muna, vish ova. Opo, shumë të dhe pe për mosë për mosë. Bravo bre vot, veç e ty vështë të vështë të vështë. Gatë on vot. Gatë on, kam, jo të qitë ke fire, nga. Nga vot. Okej, s'pët të ka. Hej, material, nga bërman të material qëtu. S'kom, a po voga më mua. Nga të material vot. Qa bro. Ale, se GG okjo, GG, edhe naj trap aki. Po. Gjua materialin. Adi, shtu mërri greq të mërri. Veq pojtë jasë pleq atë. Që mërri me shtu tulla, mërri shtu tulla. Veq që ishtë anaj se na kan. Pas kan një snipe. A, pat në stan për mund shtu? Jasë. Onë, po, da kina i trep? Me ma jep? Gjo, shtu kan. Ga, gjumi, tri. Edhe e kom një launch pad, puna për ratë më launch pad. A të qëtë launch pad një qëtu, hadë. Qëtë tënë. Sej, hadë. Katal, hadë për shtë. Tënë vod. Nëk vod. Se që ka pëllqysh kë video, nësë ka pëllqysh, banë një shumë like edhe pra shqimi të rrallës. Tung tung! Dhe me t'kila. Wuuu! Wuuu!